Departamenti Amerikan i Shtetit tha se në Kosovë gjatë vitit 2022, institucionet e drejtësisë vazhduan të shqiptonin dënime të ulta për akuzat e lidhura me terrorizmin dhe tha se ka dhe lirime të parakohshme për këto akuza. Në raportin për terrorizm për shtetet sa i përket Kosovës, u tha se në vitin 2022, Prishtina vazhdoi të riadhësonte shtetasit e saj nga kampet dhe qendrat e ndalimit në Siri. Aty u tha se operacioni i tretë, riadhësimit në maj, u kryen në bashkëpunim me Shqipërinë dhe u mbështet nga Shtetet e Bashkuara. Deri më tani, Kosova ka riadhësuar mbi 120 shtetas, vlerësohet se 80 shtetas të tjerë vazhdojnë të jenë në kampe të zhvendosura apo në qendrat e ndalimit ose në fushë betejë në Siri. Dënimet e ulta për akuzat e lidhura me terrorizmin kanë vazhduar, u tha në raportin e Dashit. Sipas SBA-s, qytetarët e Kosovës brenda dhe jashtë vendit janë saqe potenciale për rekrutim për organizata të dhunshme ekstremiste me orientim etnonacionalist apo fetar. Gjatë vitit 2022, Kosova ndoqi penalisht një grua të riadhësuar me ndihmën e SBA-s, edhe pse kjo grua dënuam me 2 vjet burgim për shkak të bashkimit në grup i Shtetit Islamik. Gjykatat e Kosovës e kanë dënuar të riadhësuarit me 3 deri në 4 vjet e gjysmë burgim për organizim dhe pjesëmarrje në aktivitete terroriste të ISIS, u tha në raport. Po ashtu edhe në raport për Kosovën përmendet ngritja e akuzave ndaj Ulber Belës për organizim dhe pjesëmarrje në grup terrorist. Bela ishte riadhësuar në Kosovë në maj, në përpjekjen e përbashkët me SBA-n, raporton Rel.